Uoj, na me fol për prezencën e Chica në hip hop. Konkurencën. Gjithë. Konkurencën për kon. Për meshkuj. Kote e fundit. Me vete edhe me meshkuj. Edhe me meshkuj, dhe më thonë ma shumë kanë erë po vatë kohën e fundit. Mu a diqa, diqka përgjësi në emisione, po du me përmen, e kon vrejt, nuk ko punojsh të femnat, po gjdo emision buhet një farë loj pytje ku lypët për musafirit me zgev. Cile? Cile me imisit, cilin për zgev të? Qatë pozit të ke, shabit? Po, kush përmenet ti që? Aten, qëre, është keq se dollën dy qika, dy, tri qika dollën, reperka, po. Fillim, edhe mediat e bënën Tupac vs. Biggie. Yeah. Yeah. Apo kuptonë, e bënën qaq shumë, so që i hupi edhe lezeti për një ku shumë të shkurt, i hupi lezeti që aty në shumë e thonë, si lanë qikat as me zgotat mua, be, yeah. Dishu, shpëdi, e bënën, ja u prejtën qaq, gjdo ditë ke pas edhe dolin tash në emision, e qa po menon ti, cila është kjo, cila ma, cila... U lejnë i vlallet punojnë, se kanë qatë seriosisht ato, besëm, nuk është që kanë me dollë mu ngrej për flok. Një nëmi tjetër, nështë hip-hop, është sparring. Aden, kur delë, sparring për edhe një qava, po, bok. Me testu vetër. E, bënë në dyqysh tute, një me kanë qatë shumë inoti, edhe qatë shumë rival. E shvizohen ka njere, qatë cash media, gjdo sen, so që... Syrojnë hapsin. E bojnë bajat. Që une, përmenim temin të të rijat kur kanë për votë, kanë pëlqy. A di pëse? Sa asë njënë me tjetër, së mundu shmi krasu. Yeah. Njënë e kodë diska ma shumë se kjo për bënë dryshe, se qaq mundet me bo, kjo tjetra për bënë tuk nuk pak, apo kuptojnë yeah. nuk jam për mu krasu njënë me tjetër, asi, së meni që duhet asë njëri mu krasu me tjetër, që dhe njënë e kodë vetën. Mediat. Gjithë, jo gjithë, për shumë roste, op, i qashtu e si me shti o vla, a që, me këshyri, rinën, tajnën, me lindën, nuk më nëshme thonë që jenë të njejta, se ka najsen, triat jenë dveçan ta në ato të vetën. Po dhe, that's what it is. Edhe, diqysh, jau imponun që atë sen. Me linda ka orë me një mentalitet për New York, së për thëmë që është reperk, ato në ashtu si reperat përzojnë tradicional që janë, po që ta shë të bo muzikë rap. Po. Ka orë me një mentalitet New Yorkut, nëse edhe nëse si reper New York me bo vetë muzikë, ti kemi ditë për qka o repi. Jo. Yeah. Ka orë të i ka pa nështë ta një qikë, dy qika ka thonë lemi throsëm shatë. Jo. Yeah. Because që ato e bojnë reperat. No. Nonën tjetër edhe tajna, apo a lemi throsëm shatë. Yeah. Edhe kjo, Rina ka bojt një jetin sem, po në... Kër i veç një intervjisa, a ki ti probleme, meqin mi poq, meqin. Qëtë në pozit kështë, kështë, s'ka me ku që me... Qa mi thonë, vlo, e po në bajja. Po, bella jena. Po, bella, ku të shro për flok. Po, kena mu vro. Kena mu grisë i mosa. Nga që është të dhe femna du, po, jo, mos. Po, e po, edhe në sesion prezentën në emision, kam u vetë, po, musafiri. 99% të emisione. Pa mund parasysh ako lidhje me to. Po. Së te ma hesh, këtë kontra. Po. Shumë sanikot. Edhe mund me në që mani edhe ato mund në mundiku. Po. Mund është mundiku, se nëse ke dollin thojnë kapo, kur të krason kapon me kivën, pëzojnë. Po, shambull, më suprek. Po, më suprek. Kej dhojnë kapo, kiva, i kur të ngonë i të dhojnë kapo si njerë, normal, me aden, human, kur tjeti i thu, ka doleve se... Janis me punu pak me inot, më nuk o sparring, më nuk o fun and sports, aden... Shkëm pun inoti. Shkëm pur delte inoti, ma nina dhe u vrejt, me kalimin o kos, u vrejt, që kam ndryshu... Arjela, kej. E ketë më në që i mediat, që të farë pytje, që të farë krasime, i kanë fojt, unë më në që të trijat, edhe në avyna lo është një qikë prezent, që tashë në Tiranë, do këtë më zgabosha, me stresin e këna po. Edhe ja këmë po një do freestyle në YouTube, në Instagram, më ka pëllëshyp. E në spia adina, shumë kështë. Shumë i dopt jam e emra, dhe më thonë s'moj me në 6 sekundë që ka. Së kishë shku në shkollë të që tjavë, dhe brej. Mos më nga mëse, po thire profesorat. Ti ke profesor universiteti, ke arru.
Nëse atë shikën mujna me mund njerëz me ditë nëse e bojnë follow stresin mujë me jetë e koni edhe po bëj so ID unë po bëj këngë me stresin sum. Ose më ndajnë unë pikë kompetë në po më ndajnë. So so më shumë famë në pop çaj më mirë. Edhe ja ka nis më shtu numri. Ja ka nis më shtu numri. Është ajo çika është një çik në kanot tash është. Është Rinesa. Okej. Okay. Është O kjo edhe këto e komponi po, sot. Kjo është e Sherit këtë. E tash ka nodë, po. Okay. Atje ka qitë një IP, është një qike Gjakovës më zgabosh, apo e emnin... Nedzi? Po, po. Po, po. Po ato e kom po të meritoni. Ja ka njës, po më shtu po, numre, edhe po, po. Shumë mirë. Po, po vjen konkurenca, Djema, kur t'i shet Djem të pankota, no, dua drejt ato, na. Ma mirë. Ma mirë. Para menua, ku sa konkurence vot? Ja. Shola zhjem puna qashtu, Djem. Japni zor më shumë. Ju shoh lavjen se tani punoj më fort. Po, çere, çdo sa nëse shtohet konkurenca bëhet rritet cilësia, po, gjithçka. Gjithë. Pra më në me konvicion era për kish buç, ka kish dosh. Veçaj me kona dhe po shu që me vite po shtohet. Konkurenca po shtohet, më interesant bu. Tash sikat në sant tjetër, jam to e kuptuar që më lehtë është me repovot se me knu. A den Ma fështiro me më mësu me knu, me nota, me ndonë me lëdia, se më rëpovatu në qashtu menoj, se qashtu menoj që qashtu tash, më sprejken e reperat, po malë. Malë e të më rëpovatu. A, ki shumë a shumë njerë që të thonjë, po di më rëpovatu, që të thonjë, di me knu. Ti shkon let me knu në i shakon këngëtore vlo, si shakon reper, hiq, ja. Me këshak në më përdojës, edhe që të sajnë e komunik. Edhe që të sajnë e komunik. Së kisha Edhe është fakt, shtu që e ka një qikat me kuptu që me pas një shmek, pak një swag, adën, tap, tap, mi bo dhe rima bashk, edhe tash të po lypet edhe mi shkujt rimat. Si, o mos pi qikave, historikisht nuk u lyp mi shkujt rimat, ke pas edhe në Amerikë, ex femna që ja ka shkujta i big homie atë, si Lil Kim që u kon një, apo këpëtan, shtu që... Ma let e kanë me dëpërtun, përgjës i muzikë, përgjës tash me rap, ma mërmenja. Një pop shqipën i këmpo, po smujta mi a mojt emnat. I këshqit 7-8 qika të bu freestyle njëna mas tjetërës. Dhe kështu që i bjen që... Nice, mirë është të bërë, ka pos nevoje, vlo. Ka pos nevoje, like. Apo, je. Se që kena pos, reper ka që një kod gotë. Prej gjysës... 2000 të vdikon. Veqë, edhe në talë më shpesoj që ma mirë ka me jetë punë, ashtu që kur të bojnë këto qikë, reperant, përgjësi, pa më parasysh femë, në moshkuj, kur të bojnë që të farë hip-hop 101, which is battle, më shtu me një tjetërin. So, ma interesant loja. Edhe në every kong, mu bojt ashtë do kong, dashtë njët, në ke lënë, të kom lënë, bojt. Ja, Ale në bajat, ta vona, qëto aftësit, barëm duhet gjithë dhe reperet, gjithë 6 mujë mi gdhenë, qëto me këshyrë, adin ku i ki i lapsin.